Në kuadër të planit zhvillimor të shkollës filore Thimimit Konëgjilan, për herë të parë po realizohet testi i brendshëm i vlerësimit të nxënësve të kësaj shkolle. Drejtoresha e shkollës, Sevdije Morina Sadiku, ka bërë me dije se në hartimin e planit zhvillimor ka përfshirë edhe ciklin e testimit të brendshëm vlerësues për të parë nivelin e njohurive të nxënësve dhe arritjen e objektivave të mësimdhënies dhe mësimnxënies. Ku sot në prag të përfundimit të gjysmëvjetorit të parë, rreth 1500 nxënës i u kanë nënshtruar testit vlerësues. Sadiku Morina ka theksuar se shkolla Thimimitko është e para në nivel komunal që ka marrë këtë iniciativë. Qëllimi është vetëm për nxënësit të shohin se ku ka nevojë të përmirësohen apo aty ku janë mirë të vazhdohet. Kjo është qëllimi, vetëm motivimi, nxitja dhe të shohim se ku kemi nevojë me intervenu. Kjo ka qenë një nxitje për nxënësit edhe për ngritje të suksesit në fund të gjysmëvjetorit, megjithse ky vlerësim nuk hyn në përqindje të notës. Domethënë ky është i ndarë nga vlerësimi me notë nga arsimtarë të cilët i kanë bërë në klasë. Kjo është vetëm vlerësim për me pa ku kanë mri. Morina Sadiku ka theksuar se organizimi i matjeve të njohurive përmes testit të brendshëm vlerësues është bërë për të gjithë nxënësit pa dallim të klasave 3, 4, 5, 6, 7, 8 dhe 9, duke përfshirë edhe fëmijët me aftësi të kufizuar që vijojnë mësimin e rregullt në këtë shkollë. Kurse paralele të klasave të para dhe të dyta, ajo ka potencuar se do të ketë një lloj tjetër vlerësimi që do të mbahet në gjysmëvjetorin e dytë, për këta nxënës do të ketë vlerësim në shkrim dhe lexim. Drejtoresha e shkollës, duke shpresuar se rezultatet do të jenë pozitive, bazuar në angazhimin dhe kontributin e mësimdhënësve në këtë aspekt, kanë nënvizuar se nxënësit e dalluar nga arritshmëritë e testit do të shpërblehen. Do të ketë rezultate të ndara për secilën lëndë veç e veç në përqindje, pastaj si klasë në përgjithësi dhe në fund do t'i nxjerrim nxënësit fitues, të cilët janë më të suksesshëm në këtë test dhe klasën e cila do të ketë rezultate më të mëdha dhe krejt në fund do t'i zgjedhim prej secilës klasë nxënësit e dalluar, do t'i zgjedhim prej secilit aktiv klasën e dalluar dhe në fund prej gjithë këtyre, prej 3 deri në 9, do t'a gjejmë edhe një klasë e cila sigurisht se do të jetë me rezultate maksimale dhe me këshillin e prindërve kemi vendosur që të ketë shpërblime diçka për këta nxënës. Ndërsa për nxënësit të cilët nuk tregojnë rezultate të mira apo të pritshme, Morina Sadiku thotë se do të organizojnë edhe mësim shtesë në mënyrë që të ngriten njohuritë e nxënësve dhe cilësia në arsim. Të ne gjithmonë flasim për ata të cilët janë të mirë, me ata do të vazhdojnë, po edhe ata kanë një nevojë për plane individuale, sepse janë me inteligjencë apo me aftësit dhëntit të jashtëzakonshme. Edhe ata i kemi identifiku dhe kemi mendu të punojmë edhe me ata. Po edhe me këtë kategori e cila ka nevojë të përmirësohet ndoshta, qëllimi i krejt kësaj është që ne ta dim, njerë ta identifikojmë problemin, pastaj pas identifikimit ne do t'i marrim masa që do të organizojmë mësim shtesë, me cilin edhe kemi fillu pak në këto 2-3 javët e fundit, po ato kur t'i nxjerrim rezultatet do t'na japin neve edhe më shumë njohuri se me ku duhet të punohet më shumë dhe në çka duhet të fokusohemi më tepër. E për të përgatitur gjithë organizimin material dhe teknik, të cilën drejtoresha e shkollës e ka vlerësuar si mjaft sfidues por të arritur, ajo falenderon bashkëpunëtorët e saj të shkollës, Këshillin e Arsimtarëve, duke përfshirë pedagogun e shkollës Përparim Poroshtica, si dhe studentet e Fakultetit të Edukimit në Universitetin Kadrizeka, të cilat vullnetarisht kanë shprehur gatishmërinë e tyre të jenë pjesë e observimit të procesit testues. Ajo po ashtu ka falendëruar edhe stafin teknik që janë përkujdesur për përgatitjen e sallës. Drejtoresha Morina Sadiku ka treguar se përpilimin e testit në të gjitha lëndët për klasat nga 3 deri në 9 kanë qenë mësimdhënësit e të njëjta lëndëve mësimore, por nga shkollat tjera. Sa i përket vlerësimit të testeve, drejtoresha ka thënë se do ta bëjnë me mësimdhënësit e shkollës Thimimitko. Kontrollimi pastaj do të bëhet në mënyrë të cilën ne kanë caktuar vetë mësimdhënësit e shkollës tonë. Do të jetë me kryetarët e aktiveve profesionale dhe me kryetarët e aktiveve të klasave. Por a ka qenë testi i vështirë për nxënësit? Ka qenë i lehtë me alternativa. Edhe nxënës të tjerë, prapa kamerave, kanë thënë se testi ka qenë në përgjithësi i lehtë për ta. Ndryshe, cikli i testimit të sotëm ka qenë në lëndët shoqërore, ndërsa pjesa tjetër e testimit nga lëndët natyrore, për këto paralele do të mbahet javën tjetër.